Pasha juve tingun e quajtuat në kushtetuese pavarësisht ftesës ose kërkesës së ambasadorit amerikan për të mos u drejtuar gjykatës kushtetuese. I lexoni gabim. Nëse i citoni, duhet i citoni si që. Nuk ka nevojë të më citosh fare, sepse nuk presun nga asnjë ambasador të më tregojë se cila është detyra kushtetuese e Partisë Demokratike e opozitës apo e imja si qytetar. Ambasadorët kanë detyrën e tyre, unë kam detyrën time dhe e kam kryer me ndërgjegje plot. Faleminderit.